Bura, gra dhe fëmi me gomone drejt Anglis shpëtohen nga mbytja 28 emigrant shumica shqiptar. Plot 28 emigrant shumica shqiptar janë shpëtuar nga mbytja jashtë gjirit të Somes në Francë. Ata ishin duke e kaluar me një gomone 8 metra të gjatë në Pas-de-Calais me destinacion Anglin. Gjatë udhëtimit atyre ju ishtë dëmtuar motori gomone se përpasoi kanë mbetur mes të detit dhe për këtë zhdashur ndërhyrja rojave bregdetare dhe skuadra e tyre të shpëtimit për të bërë të mundur nxjerrje në breg të emigrantëve. Shumica prej tyre ishin meshkuj, ndërsa 5 ishin gra dhe 3 fëmijë, shkruan France 3.